Përshëndetje, jam Denis Huseini nga Maqedonia. E gjeta në përmjet internetit mbjellje flokun në Turqi, vatan met. Nga më të theksuar, si ta thonë, shërbimi mirë, servisi mirë, hotel i rehatshëm që të transferoj në hotel. Ka shumë sende dhe spitali ishte shumë pasër i mirë, pritje të mirë, kemi shërbim shumë të mirë. Gjatë operimit nuk kishim probleme, ishim shumë mirë, pa probleme kaluam, shumë nice. Falenderoj edhe shokun që më ndihmoj për gjetjen e këtij vatan medit në Facebook, internet.